Skandal. Ministri Brendshëm çdo 2 muaj rroga shteti gati për të tretën. Ish kryeministri i vendit Sali Berisha ditën e sotme ka publikuar një mesazh nga qytetari digital, ku ky i fundit thotë se është punonjës në kryeministri. Në mesazhin e publikuar thuhet se ministri i ri Brendshëm, i cili zëvendësoi dje pas dorëheqjes Fatmir Xhafajin, ka qenë i vetmi që merrte 2 rroga çdo muaj, një nga Ministria e Mbrojtjes dhe tjetra nga kryeministria. Shkrimi Berishës. Ministri i ri Brendshëm, general me 2 rroga shtetërore. Mirëmëngjes doktor, jam punonjës në kryeministri. Desha t'ju informoj për një skandal të Sander Leshit. Ky ishte punonjës i vetëm që merrte 2 rroga shtetërore çdo muaj. Një rrogë merrte tek Ministria e Mbrojtjes, kurse rrogën tjetër e merrte si këshilltari i kryeministrisë dhe paratë marra në abuzim të plot, nuk i ktheu ndonjëherë përkundrazi, kishte hallin që të mos paguante 2 herë sigurimet shoqërore. Pra ky njeri që tani po bëhet ministër, sa rroga do të marrë? Të bëjmë të rëgu?